Luís Gabriel Repouche, edhe pse është në një fëmijë 9 vjeç, interpreton në mënyrë të jashtëzakonshme këngët popullore të Veriut. Aftësitë e ralla vokale dhe muzikore të Gabriel Repouchet shfaqen në interpretimin e kësaj balade të vjetër dhe të vështirë edhe për më të rriturit, që janë këta gur të bardhë dhe të zi. Interpretim fantastik që shoqërohet edhe me këngë të tjera të folklorit të Veriut. Gabriel Repouchet duket se ka lindur për skenën, tek ai bashkohen siguria e interpretimit me zërin e rallë. Dikush duhet kujdeset për talentin dhe zërin e veçantë të Gabrielit vogël. Shqipëria, një vend që krenohet për këngëtarët me famë botërore si Sajmir Pirgu, Agim Hushi, Ermonela Jaho dhe Inva Mula, një ditë mund të krenohet edhe me Gabriel Repouchet.